sa që edhe me folti, dikush për cjell, edhe mundot me bo skandal, se ti ku me di që a ki thonë, kur gjos ki thonë? Veç ki thonë me rujt në muzin tonë, derin tonë, që është vej për fisnik. Është respekt dhe dashni, që e manifeston daj bashortës tonë, dhe saj që e do bashortën e vetë, ai që e respekton bashortën e ka gjelozin dhe jasaj. Dhe atë e runë dhe mbronë. Si shoni sot kemi arë me një zaman. Shumë është normal me pas një vetur. Madje me pas edhe një smartphone. Një vetur me pas. Normal është me pagu sigurim për me rujt atë vetur. Normal është me vnu kamera për me rujt atë vetur. Normal është me pagu edhe sigurim kasko për me rujt atë vetur. E normal është mësë me adhon njerëzve së është shumë vetur specifike kjo. Kjera është kur gjo 4 rota, puna madhe, të neqe. Kretë normal është ajo. Edhe kur kush thotë se kjo është tepër. Me rujt grujën ti qështo. Me thukë ti pse kështë, po e du shumë thotë këtë kjera. E kam të veçantë. Të neqen e ka shumë të veçantë. Po grujën, po namuzin. Që ako të keqe njeri ju me rujt, me mbrujt, pse e donë? Ako të keqe me dosht, diçka edhe atë më mundu me mbrojt dhe rujt, me kret mekanizmat e mundshme që të rujsh, qka më të pasër, më larkë për njerëzve dasha keq, më larkë për vjedhëzve, më larkë, a? Me thonë për të nejë që kështu kitë normal është, me thonë për grujë kështu të qesin dhe të ki prapa mbejtor. Për të nejë qënë, super ti e i përparum, se i e i sofistikum dhe ato masat e siguris i merë maksimum dhe super njeri jeti. Po grujën, po grujë është majshtrinë se kretë këta. Gjysë ma imonit, burit është gruja, ku ka ma respekt dhe mandirë se kjo. Andaj do të vje shenja kja mejti sa që thot për nga mbiri sa sëllëm, fejekunu e mthëluhum jo me idhin e ledhi jekulu, lau në hitiha anit tariki, fedha ke fihim mithnë Ebu Bekrin u Umar. Dhe do të vje koha sa që aji që kam e ju thonë atinve, ej, si kur pak ma onë është betë kishit shku, mi disë gjatë dhe kini dalë, po bëjnë një edhepse zë dëke. Shëni, do të vje që dikush, kur do t'i thote, rralë dikush, që kam i thonë atinve që bëjnë vepra të fliçta në rrugë, që bëjnë amoralitet në rrugë. Nuk është amoralitet veç mund zhvesh. Amoralitet janë ato para përgaditjet, ato para puthjet, para prekjet, para që shdu shtuj. Kik të e në pjesën e amoralitetit. E thot, aj që ka me shku dhe ka me thonë, më falni, a ka me pak bile ma onës ta që është dikon, me distru e ki dalë, po në vjen zore dhe ka po kalem. Thot, që ki që ka me bo që këtë veprim, në atë vakt mesin e juve, kini me logarit, si kur na që e logarisim shtash, ko në pengamberit alësënëm, Ebu Bekrin dhe Omerin. Aje që ka me bu këtë veprim, veç me që këtë nabe, pak ma onësh, s'ko mi thonaj, që ka bëjnë i mëranin të rezi, marë të thire policin, të thire njerëzit, të i përzone pjate, jeje, s'ka me bu këtë. Veç pëse ka me shu, ka me thonë, bile ma onësh pak, se mare madhe, ma mi disgjade, që plak na kini dalë, rezil në banë, tikë se mare. Ky, ka mu logarit, si kur, që është logarit e Ebu Bekri dhe Omeri në kone pengamberi sa osëllëm, këtë njerëzit kanë me logarit si njeri shumë e vlija. Pse ka bo këtë punë? Pse kur kush tjetër s'ka me e bo? Sot jemi me një situatë, elhamdullallë, s'kemi mri në atë deregje, po ndë njerë kur dëmë me folë na, ma dje dhe na u gjallar kur flasmi, për disa dukori, do gjëmat li, qka bëj? Një gabim tjetër, o gjopë, aba pak tema ki e plot leve, o gjo, pse be ti ishtë hinë në laftë të dënjohë, pse njerëzit me menu keq për ti, pse... Po leve në të folit dikush qeter, pse bashkëti ti o gja e mjerit e majat stavin tënda, qëndrimin tëndë. Subhanallah dhe në gjami. A e banë me njetë mirë që të thotë, po gabime ka atë që të. Lene se s'ka me të veçti, nëse në ndreqë në kitë dunjon. Shta shekullin njës të një, këshire dë në folin mediat, dë në folin këto, dë në folin ato, në përcjedhin, në bëjnë, në këthejnë.
Po mirë, ku met namuzi? Ku met? Që besimtari e ka obligim, kur e shenjë pun të keqe, me ndrua atë të keqe, me largu, me dorë, me fjalë, ose me zemër, e me zemër që është imoni ma i dobet. Na nuk shkem me dhun me larguat, s'pa ku të me thonë se kjo gabim është ndodhë. Që ajtë që ka zemër dhe ajtë që ndoshta ka bo atë gabim dhe nuk e din, ajtë përmisot. Ndoshta ajtë që ka ronë atë gabim, ajtë të pendohet. Sa njeri o është pendu me ligjeratët, me nasiatët e agjallarëve? Sa njeri o? Vëllaj plot, as vetë nuk e di. Po mos kishim folë që ato agjallarë, a do t'ishim pendu ato? Allahu alem. E thot për nga mberi sa osallem, fe dhe kirë, fe i në zikra të më folë minin. Ti këshila, ta di se këshila ju bën mirë mu minave, besimtare. Ato që ka një manë që to, pa manë parasysh se qëfar gabimi kam bo. Kur ti këshila ish, aty më ju bën dobi. Pse këshila largon plunin nga zemra, nga imoni i tira. E besimtarit këshila gjder i bën dobi. Na kur flasmi, që ka thonë Allah, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë mesazh u adrejtojmë besimtarve. Se ata kanë besu Allah dhe kanë besu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Jo besimtarët, ndash e pranojnë këtë, ndash se pranojnë. E drejtë e tyre. Ata mundën mu përmisu, mundën edhe mos mu përmisu. Ata më bëjnë logari për vete. Ama besimtar dhe kërkesa gjithë besimtarve, çfarë është? O xhallar, na tregojini çka ka thon Allahi, çka ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. A na thoni ju çështu xhamat? Pse keni ardh gjithë këto njerëz këto? Keni ardh me ndëgju çka ka thon Allah, çka ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Pse për me shtuna imanin? Për më bëna më të mirë, për me marr na dije. Me marr dije për vete, me marr dije edhe për e vlatët e tonë, për familjarët e tonë, për punëtorët e tonë, për kushit e tonë, që na të mësim diçka më tepër që atë diturit ta përcjellim edhe tek njerëzit tjerë. Andaj, zamani ron dhe i vështirë që njerëzit kanë me llogarit atë që thot diçka shumë thjeshtë, kanë me llogarit sikur me konë kje Bubekër apo Omer. Ai ka me bo një punë thjeshtë që Bubekri dhe Omeri, asë që ju ka ardhë rasti me bo atë punë apo atë muhabet. Sa jasë asë që u ka bone atë kohë, si më abet, apo si ndodhi. Andaj thot për nga mbiri s.a.s. Inë min eshrati saati, e njurfa al ilmu, wa jadhëhar al gjahën, wa jushreb al khamër, wa jefshu zina. Dhe nga shenjat e kiametit, është se do të humbet dituria. Do të humbet dituria. Do të shpërndat ignoranca. Do të pijet alkoholi. Dhe do të shpërndat zinaja më të madhe. Si shoni, padituria, ignoranca, alkoholi, sjellin zina. Se kur të jetë ignorant, ai do të bën çdo send që mendon se ja knaq epshin e tij. Ai kur të jetë ignorant, do ta humbë mendjen e tij, logjikën e tij. E me alkool e humb me kakrejt. Dhe pas kësaj vin veprat e këqija. Vjen ajo më e fliçta. Se nona e fliçinave është alkooli. Është droga. Është marihuana. Është kokaina, është heroina. Që t'ja bëjmë dietrive. Janë drogat e ndryshme që e kanë emërtu me emërtime të ndryshme sot për me jazbukuru dirinis tonë. Po atë gjitha janë gjera të fliçta të sëtët sjelin gjunaje dhe mëkate të mëdha dhe shkatrim mesin e njerëzve. Që të rriton të kemë parasysh që të mos binë në këto gabime dhe në këto gratska. Sa ato sjelin amoraliteti sjel fesatin, sjel humbjen e lumëtëris, sjel humbjen e ardhëmëris të ndë trashëgimtarëve to, sjel fukaralëk, E sjell, Zoti mos na sprovoft askan për neve me këto veprime. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam,
yadhharu zina wa yaqillu ar-rijal wa yakthuru an-nisa. Do shpërndahet, do të bëhet zinaja do të thotë më të madhe. Do shpërndahet zinaja më të madhe. Zoti na ruaj. Wa yaqillu ar-rijal, do të paksohen burrat dhe do shtohet numri i femrave. Zaman i rëndë dhe i vështirë për besimtare. Por që qënë i vlezët të nderum, qëka është një paralemrim i pengamberi s.a.s. se gjdo herë ka me pas e Bubekra dhe Omera. Numet e Bubekra dhe Omera kur nuk kanë me humbë. Kjo e Bubekra dhe kjo Omer, i si cilës kohë dhe si cilës zaman, nuk do me thonë që du të me qenë hoqë. Po gjallarë du të me mojtë atë flamurë, por nuk është kusht që me konë hoqë. Që ta bënë me di se qdo herë në umet ka me pas njerës që kanë me pas gjelozi, që kanë me rujtë nderin dhe namuzin, që nuk do t'jenë dejuza, që kanë me u pengu e keqa dhe kanë me urdhru ka e mira, me të mirë. Që qëni, si do të bënë ai besimtara, Ebu Bekri ati zamonit para kiametit, kam i thonën, si kur të ishe largu pak ma onësh me këtë, si kur të ishe largu pak ma onësh me këtë, sepse nuk do të ketë mundësin dryshe të flotë, të fletë përvec se kështu në këtë formë, me shku në përdo vende të Evropës, me i folë dikujt, që është të bunë do një kësi veprimit, ti pse e bënë, ti me i folën, me angrizërin, me t'inqizuaj, hanë dënim, madje mundësh edhe burg me shku. Sot e drejta ati, liri, zguzon, të mos flasim që të lemrësh prindin e ti, se prindit vetë bënë edhe njëherë e rezil. A të bëjnë sot do rezil, të bëjnë edhe të na fatkesisht rezil. Tje e thirë, o vla, këshit që kënë tonë dhe e pash, me një vend, jotë mirë, me një njërit pat njofshëm, thë ti mu së përzit e që ka ime. Këshire gjaliot, një nësaba jam të po me një femër, në drejk me një tjetër, në aksham me një tjetër, mbledhë gjallën se të na vetëm qika mendojmë se zban me bukshtë. Edhe gjallë dhe qika, njëte ka një gjënojnë. Thot lutëm, thot, më su përzit e djallëm. O, vlo, mos e zban, vlo të lutëna, këshirë të punën të onda, e diune. E masë një kur ndodhe ma e keqe, a, qka u bo? A, qfar e vlatë, s'kanë respekt none dhe babë. Pa, e kur s'ka namus, kur s'ka në delë, kur s'ka edukatë, kur s'ka turpë, prej Zotit, mare prej Allahut, kur si vjen, mendon do t'i vjen mare prej teje? Mendon do të turprohet prej dikuj tjetër, kur ai prej Allahut si vjen turp, edhe nuk ka frigën e Zotit, do t'ket pastaj respekt ndaj teje, se ti se ki eduku, edhe se ki këshilu, e si prind. Ti ki pos gajle, qka bëjnë tjertë, se ki pos gajle, sa sati vjen djallot e sa sati del. E sa sati vjen bjeut e sa sati del. E me kanë vjen e me kanë shkon. Këshirëm zaman një randë dhe mi folë këto lafe, po du të me pas kujdes. Se ta banë shiri një jote. E më këtu janë fjallë të Zotit, si janë fjallë të mija. Janë fjallë të pengamberit, sallallahu aleyhi ve sellem, që janë në dobin dhe në të mirën e gjithve neve. Asë këndë se obligojmë me dhunë në asë gjohë. Na jemi vetëm këshilus dhe përkujtus. Që jemi të bëjnë të bindur se këshila dhe përkujtimi ju bënd dobi besimtarëve. Andaj, qëfar e vlatë do të edukojmë, ashtu të nga respektojmë. Nëse edukojmë e vlatë në suazat të turpit, marës, respektit, nderit, tërbijes rrugës, me namus dhe amësojmë dhe uzdëkin, që të largot nga dhe uzdëkin, do të kesh një sër e vlatë i cili, ti kur do t'jesh mëse i nevojshëm për atë, aj do të mundohet me qeni respektushëm dhe ndërshëm dhe i teja. E kur të edukoj me vlatë ndryshe për e kësaj, fundin e kina, ose në shpinë e pleqve, ose në rrugë, ose vdesmi e masa njave në marim vesht se kemi vdek. Këto ka njës me ndodhe dhe në mesin tonë.
Allahu na përmirësoft, Allahu na rujt, Allahu na drejtoft, rinin ton Allahu e udhëzoft, e rujt nga çdo e keqe, dhe mos e sprovoft në kësis prova të ronda e të vështira, Allahu na rujt nga muzin, Allahu na largoft dhe juzat nga mesio, e na rujt nga sherri i tyre, walhamdulillahi rabbil alamin.